qëllimi i kongresit, përveç tjera është që të një farë mënyre të bëj raportin e punës së drejtanishme të BDI-s, por qëllim kryesor do të ketë theks të veçantë do të vendoset vizionit dhe orientimeve politike të Bashkimit Demokratik për Integrim. Zoti Ademi, kur është fjala për vizionin, sa e zvetnojnë këtë vizion partia tuajin këto zhvillimet e fundit në Maqedoni? Rikujtoj se vlerësimet edhe të faktorit ndërkombëtar janë se vendi ndodhet në krizë të thellë politike. Po nga shumë kush me të cilët edhe kemi diskutuar, por edhe të ftuar, gjithmonë kanë shtruar pyetjen pse në këto moment Bashkimi Demokratik për Integrim përcaktohet për të mbajtur një kongres të tillë edhe atë tematik, pra programor. U mendoj që duhet vlerësuar guximi në radhë të parë i Bashkimit Demokratik për Integrim për të diskutuar në këtë moment edhe për programin, por edhe për situatën aktuale. Por më me rëndësi është që konstatimi ose vlerësimi ynë që ne nuk duhet të zhvendosemi nga orientimet programore, nga vizioni i, pavarësisht se çka ndodh në skenën politike në Maqedoni. Kështu që as kush nuk mund të asbe as punën e Bashkimit Demokratik për Integrim, por as edhe punimet e këtij kongresi, pavarësisht që mbahet në një moment jo të përshtatshëm politik. Guximi pra është që të mbash tubimet të tilla partijake, konferencat të tilla ose kongres tematik, pikrisht në momentet më të papërshtatshme politike në Maqedoni. Dhe kjo flet edhe për përcaktimet tonë. Zoti Ademi, megjithatë ju bëni pjesë në koalicionin e qeverisës. Fitohet përshtypja se keni qenë apo jeni paksa indiferent ndaj gjithë kësaj që po ndodh dhe u rikujtoj se BDI ka dy dikastere të rëndësishme në qeverinë Gruevski, Ministrinë e Drejtësisë dhe zëvendës Ministrinë e Punëve të Brendshme, që këto dy dikastere janë tërthorazi apo drejt për së drejti të implikuara në këtë që po quhet krizë politike. Sigurisht që gjatë diskutimeve në pjesën e fundit të kongresit ku do të diskutojnë ose do të jetë vetëm pjesa partijake delegatët e Bashkimit Demokratik për Integrim, përveç vizionit do të flitet edhe për situatën aktuale, por edhe për përgjegjësitë e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të funksionarëve të saj. Dhe ne njëra nga pjesët e dokumentacionit final sigurisht që do të jetë edhe rreth marrjeve të përgjegjësive dhe kërkimit të përgjegjësisë për institucionet, por edhe për barësit e funksioneve në Maqedoni. Këtu nuk dua të dalloj ose të bëjmë ndarjen mes funksionarëve shqiptarë dhe Maqedonas, por secili që është përgjegjës duhet mbaj përgjegjësinë e tij. Le të flasim pak për variantet e kapërcimit të kësaj krize. Me ndërmjetësim të Brukselit zyrtar tashmë janë bërë hapat e parë. Ju këto ditë keni bërë qartë me dije se edhe ju insistoni të jeni pjesë e kapërcimit të krizës. Si e shikoni këtë mundësi? Po, prej momenteve të para kur edhe u paraqiten çështja e përgjimeve dhe të rastit të ashtu quajtur puç, ne kemi kërkuar kyçjen e komunitetit ndërkombëtar edhe në aspektin e tejkalimit të krizës, pra të vendosjes së një dialogu të mirëfillt, por edhe në aspektin e çështjes legale ose të drejtësisë, që të kyçet komunitetin ndërkombëtar edhe me mbikëqyrjen, por edhe me ekspertizën e tyre. Për fat të mirë, kjo kërkesë jona është pranuar edhe nga subjektet politike në vend, por edhe nga komunitetin ndërkombëtar, në këtë rast nga Bashkimi Evropian, dhe ne përshëndesim tani më fillimin ose paralajmërimet për negociata dhe për dialogën mes subjekteve politike në vend, dhe kemi bërë të qartë që njëri nga propozimet që do t'i bëhet edhe kongresit është që Bashkimi Demokratik për Integrim duhet t'jetë pjesë e këtij dialogu dhe duhet t'jetë pjesë e zgjidhjes dhe të kalimit të kësaj situate të ndërlikuar për vendin. Kreu i LSDM, zoti Zoran Zaev, ka bërë qartë të ditur se nuk mund të ketë hyrje në parlament, hyrje të deputetëve të kësaj partie në parlament pa paralajmërim
të dorëheqjes së qeverisë Gruevski. Si e shikoni këtë? Unë mendoj që pa filluar dialogu, nuk mund të flitet për kushtëzime, dhe nuk është mirë të flitet me kushtëzime. Epilogu ose rezultati i dialogut duhet jetë i pranueshëm për gjithë palët, dhe nëse epilogu do tjetë në një qeveri e përkoshme politike e zgjeruar ose në një form tjetër, ne do të pranojmë si të tilë, por me kusht që tjetë rezultat i dialogu të mirëfilt me komunitetin ndërkombëtar. Dhe cili do format i ardhshëm që tjetë, do tjetë me një agent mirë të përcaktuar, me një agent për te kalimin e krizës, për zgjidhjen e ngërçit politikë, krizës institucionale, por edhe për garantimin e integrimit të Maqedonisë në strukturat euroatlantike, sepse kjo është njëri nga prioritetet e Bashkimit Demokratik për Integrim.